gjithë të çështje në dyert të gjykatës për Partinë Demokratike, kujt i përket le të themi legitimiteti i saj. Nga ana tjetër, deri në këtë moment e kemi zotin Basha që ka partin, zotin Berisha që ka Selin. Po zotin Barti? Për këtë të tretin njerë nuk duhet flas fare, sepse nuk e kam në zakon që edhe, nuk është lartë tipologjisë time që të merre me njerës të cilët ndryshojnë qëndrimet në 180 gradë. Dëgjoja mbrëm, kura zotria në fjalë ishte në një emision tjetër, tërësisht 100% të ndryshme, gjithë shka që deklaron dhe në raport me qka deklaruar para 14 majt, pra para zgjedhjeve lokale. Si në qëndrimin ndaj zotit Berisha, si në qëndrimin dhe... Për shumë, leta ilustrojmë me një fakt. Në YouTube, ka qarkulluar sot, po do një e vëdhe tani se kam kolaj që të nëzjerë, thot që zotit Berisha është kthyer në Partinë Demokratike për ta mbajtur Partinë Demokratike si mburoj për interesat e vete personale dhe kërkon që Partia Demokratike të umbasi zgjedhjet me qëllim që zotit Berisha pastaj të akuzoj zotin Lulzim Basha, thot zotit Bardhi, si humbës i zgjedhjeve të Partisë Demokratike. Kjo ishte përpara flirteve me zotin Berisha. Po pra, thashë unë refuzoj. Se ka thënë edhe shumë çka tjetër që mund të konsiderohet edhe më rëndë. Po pra, ka thënë që zoti Berisha është babai i Zenit, është njeriu që nuk njeh kunatin e tij, është njeriu që ka bërë gërdecin, që mban në shpinë vrasje të tjera. Në 2010 kanë pasur një mbledhje për aksionin opozitar. Kjo imoraliteti për mua nuk është politik. Imoralitet në politik njihet, po për mua nuk është politik. Se diçka është politika, politika është ai konsultim, ai bashkëbizedim, ai përfundim që nxjerr të mira për qytetarët. Prej saj dalin të mirat për qytetarët. Kjo është politika. Ndërsa kjo nuk është politik. Kjo është imoralitet politik, po. Amoralitet politik, po. Pelimallëk, po. Por jo politik. Kështu, gjithsesi është zgjidhje tyre, se raportin ata e kanë me zgjedhësit në zëndej, kushdo që merren në politikë dhe pretendon të zgjidhet si përfaqësues i qytetarëve në parlament. Nëse zgjedhësit e pranojnë imoralitetin, korrupsionin moral, por edhe korrupsionin material, le t'i votojnë, aty e kanë. Për shembull, si ata që i ndjekin sot zotin Berisha në mbrapa, çfarë duan ata? Po çfarë duan? Nuk e kuptojnë që nëse vetë në subkonsciencën e tyre, në ndërgjegjen e tyre, në formimin e tyre, janë kundër korrupsionit, kundër bashkëpunimit të politikës me krimin, kundër abuzimit në fondet publike, kundër mungesës e instalimit të demokracisë apo dhe të shtetit së drejtës, atëherë duhet të ndjekësh modelin e Zotit Berisha, duhet të shkosh pas tij, sepse Zoti Berisha këtë përfaqëson tek e fundit, sot. Dakor, megjithatë një lloj kaosi e ka krijuar edhe mes të dy grupeve të mëdha. Dakor, po jam, jo, ishte pyetja pak ditësh mes Sulës edhe Kreshnik Çollakut, një lloj tensioni në kryesinë e kuvendit. Pikërisht, që mund të ishte më njanuar nëse s'do të kishim shkuar në këto kushte. Faleminderit se më ndihmuat, sepse pikërisht amoraliteti në politikë këto prodhon. Prodhon konflikt, prodhon keqkuptim, prodhon ndarje të njerëzve të afërt tek e fundit. Dhe ky është punizmi që ka zoti Berisha me vete, që ka marrë me vete që nga koha që ka qenë sekretari partis në një organizat në universiteta, në mjekësi, nuk e di ku ka qenë. Edhe trashgoj atë në këtë tranzion e gjatë. Prandaj, unë mendoj që lagimi, ka shumë njerëz dëgjova dhe mbrëm dhe zotë Gazbardi dhe tjerë që thoshin, të bashkojmë njerëz si opozitë, se fokusi jonë është Edirama. Do e thënë të largojmë Edirama. Po, mo, Edirama të largojmë. Po, që të bjerë Edirama, ka një sekret kjo punë. Dhe këtë kemi diskutuar dhe ka rënë dakord. Sekretin e dini vetëm ju? Jo, pikërisht këtë do të them. Këtë e kemi diskutuar në kohën që kemi qenë së bashku me zotin Bardhi dhe të tjerët deputetë janë aty dhe e kanë pranuar, kanë rënë dakord që sekreti është ky. Nëse nuk largohet Sali Berisha, i prezupozuar si një nga brinjët e tërkëndshit Bermudës, automatikisht nuk largohet as Edi Rama, as Ilir Meta. Po të paktën Edi Rama nuk largohet. Pse nuk largohet Edi Rama? Sepse ju e shikoni, Edi Rama i ka krijuar gjithë facilitetet, pra lehtësitë e dhura Sali Berishës në parlament, që të merret me para politik. Pra të bëja ato trazirat e panevojshme. Mirë, ka dhe akuza, ato ju akuzojnë palën tuaj që jeni kurnjësh me qeverinë, ju pastaj akuzoni ata. Shiko, por nëse akuza për retorik, shiko, akuza për retorik mund të ketë. Po akuza me fakte, akuza me prova nuk ka. Do të thënë, ai është në akuzë në retorik. Sepse është akuzë në retorik? Se tek e fundit ne jemi duke bërë politik. Ne kërkojmë një parlament normal. Qytetarët shqiptar kërkojnë një parlament normal. Si e gjykoni këtë aksion që ne duam pretenduar të opozitës që me gjasa do të ketë një përshkallëzim, sikur se lajmërojnë palët, megjithëse deri më tani nuk ka një vendim. Pyetjen më konkretisht, lutem. Aksioni opozitar që po bën Bardhi dhe Berisha. Nuk është aksion opozitar.
Ju jeni gazetar, edhe unë e kuptoj shumë mirë se unë ndjek dhe në televizioni, ju keni një dëshirë të brendshme që opozita të ketë aksionin ndaj qeverisë dhe kjo ju dërgu, ju bën që jo se kam me ju personalisht. E kam në kuptimin teorik. Ne referohemi situatave që po, e kam në kuptimin, do ta shpjegoj.